thënë kështu zoti Çela, Partia Socialiste ka bërë një lëvizje të zgjuar atëherë kur ju rekrutoi në Thojza në gjirin e vet. Jo, absolutisht, unë e kam kërkuar këtë. Ju e keni kërkuar. Patjetër. Mirë, se rekrutimin e tash në Thojza nuk bashkëpunosa me njerëz që nuk janë korrekt, njerëz që nuk punojnë mirë, nuk janë të duhur të dhe për qeverin, si që ishte kujtari bashkisë. E kuptoj. Mendoni se pikërisht duke, bërë dhe një prezentim tani për veten tuaj, përsa i përket panoramës politike tuaj, mendoni se ka ndikuar dhe fakti që ju jeni pjesë e Partisë Socialiste, pra ju i keni dhënë, atëre nëse është zoti Çela, nëse keni ndikuar, nëse, dakord, vetëm presim disa qase derisa të rilidhe zoti Çela, jemi në këtë intervistë me zotin Agron Çela, deputeti Partisë Socialiste, për të folur për fitoren e Partisë Socialiste në Shkodër. Zoti Çela, kisha edhe një pyetje. Pra, mendoni se duke patur, duke përshkruar vetveten kështu sikurse ju e tha në këto momente. Pra, dhat një panoramë të qartë për veten tuaj, gjithmonë nga aspekti politik e kanë fjalën, në kontributin juaj politik. Mendoni se ka ndikuar deri diku në fitoren e Partisë Socialiste, keni ndikuar ju? On pa gjithë që kam një ku, pa gjithë kam një ku komplet ish lësëria, se në të partia lëris kam e shumë pak, unë djeq, edhe ish lësëria, nuk absolutisht asë dhe një nuk në vergu, nga ish partia gjitha bashku me ne, nga puka, nga përsarësi, nga vërdesi, nga mëtësia mëllë, ashtë bëj një grup i pa lëvishëm, i pa të unëshëm, gjithë i kena dhe në mundësit, kësa e partia së lëvishë dhe për në të të Në kuptoj. Po atje kanë dhënë kontribut, por nuk është mund të them ne kemi fituar. Ne kemi fituar bashkë, Shkodra ka punuar shumë dhe ka dhënë shumë benefit, po i ka dhënë edhe vetë shumë, ëh. Ju garantoj që ka dhënë Shkodra edhe vetë shumë. E kuptoj. Po mirë, çfarë ndodhi me Tropojën atëre? Me Tropojën, me Dibrën, me Kuksin. Sinqerisht, të them drejtën, unë nuk jam marr absolutisht me pjesë tjera se kam punuar në atë ditë, edhe telefonatën e tre telefonatat ose pesë telefonat e para jam që bëjsat me ju. Dhe ne e vlerësojmë të dhe u. Jam lodhë, kam punu një sekretarë. E vlerësojmë të zoti Çela. Në vitin 2025, kur t'jende zgjedhjet parlamentare, si eshi një Partinë Socialiste në Shkodër? Të shi, unë mendoj se Partia Socialiste të pasë në mishë, të shi duke në dhe mishëtën për gjithë të qeverisë, të përmisë të ama, në ne do të punojmë një tjetër zakonisht dhe jena shumë korrekt në qytetarë, dhe unë besoj që ne jena, e majdë aktualisht dhe sot është para Partisë Demokratike, para Partisë Lirisë, gjitho gjitha. Jemi shumë para, e cimë shumë direkt, e dhe shumë vetëm para. Ne kena do të kemi sukses pa tjetër, pa tjetër. Ju falenderoj shumë, zoti Çela, falenderit dhe urime. Falenderoj urime për fitoren, dhe suksese në punën tuaj në vazhdim. Falenderit.